Ngritja dhe perëndimi i diellit në liqenin e Shkodrës për peshkatarët është sinjali të shohin se çka nxon. Kur të gjithë flen, ata duhet të punojnë. Liqeni i Shkodrës është më i madhi i gadishullit balkanik dhe llogaritet liqeni më i vjetër në botë. Si përfaqja e tij është 368 kilometra katror dhe 1/3 e kësaj si përfaqje i takon territorit të Shqipërisë. Ky liqen lag 20 fshatra, por fshatrat më tipik janë Zogaj dhe Shirok që jetojnë me peshkimin. Liqeni i Shkodrës, siç thon peshkatarët, është si ari, i ushqen dhe urrit fëmijët. Puna e tyre nis që pak dhirë. Grepat e hedhura një ditë më parë kontrollohen një nga një. Gjithçka bëhet në heshtje dhe me ankthje se çka kanë qelluar. Fshati Zogaj ka një popullsi kryesisht autoktone. Ka mbi 60 shtëpi. Po thuaj se çdo pjesëtar i familjes në këtë fshat merret me peshkimin, gjë që u siguron edhe jetesën. Ky fshat përgjatë liqenit të Shkodrës është i fundit dhe ndodhet në kufi me malin e zi. Fshati Zogaj ndodhet rreth malit të Taraboshit dhe buz liqenit. Është fshat pa tok. Banorët nuk merren me blegtori dhe as me bujqësi. Jetesën e sigurojnë me peshkimin. Është i vetmi fshat në Shqipëri ku gratë peshkojnë me burrat. Fshati Zogaj merret 400 banor, ka 70 gra që ndihmojnë familjen me peshkimin. 8 janë të licencuara si peshkatare profesioniste. Fatjeta Balani është njëra prej tyre. Ajo zgjohet çdo ditë në ora 4 të mëngjesit për të peshkuar me tatin. Si e fillove peshkimin? Të tha babi që kemi nevojë? Po, kena nevojë, pas kohësh mi punu. Unë të të rova më orë më të një. Po tani e bën me pa qef, apo me qef, me të që kena me po. A vëzimi është më e vështirë, apo po. Cila është pjesa më e vështirë? Në odje ku qona më shumë është e vështirë një. Dvjerës më, nuk është farë të vështirë, po dimri. Dimri është më e vështirë. Sa aftof. Ti e më Zoga, ja? Po. Për qenë ti është këtu, apo? Po. Ti do kështë qef të shkojë në Tiranë ose në diku tjetër? Jo, ma mirë këtu. Vani ku kilinë. Pse ma mirë këtu? Qa të të rejë këtu? Vani me i namësu. I ati i saj, Bajram Balani, thot se u detyrua të mos e lër vajzën të vijojë shkollën e mesme nga nevoja. Peshkimi është e ardhura e tyre e vetme. E Larsa dhe pa shkollën mesme, vetëm bej halën për me jetu, se nuk kena të ardhën e tjetër, kë katon vetëm i këtë lice ka. Perspektivë tjetër nuk kena. Po, fiton ti me peshkun që zë? Pa shka besin sa me jetu, me mi jetu, shikoje. Po goca, ra dakor që... Më ra pej halën, pej halën. Një peshkatar mesatarisht zë aq pesh sa për të ushqyer familjen dhe për të patur një të ardhur rreth 2000 lekësh në ditë nga shitja. Për peshkatarët e Zogajve ka dhe ditë të këqija. Gëzim Bajrami ka hedhur qindra grepa një natë më parë dhe ndërsa i kontrollon, zbulon se gjuetia është e dobët. Qëtë është 800 grepa, por natë është sa peshk të zëhet e si jetuhet është. Shkëna zonë, asë e sanë për me genë të knoqën me këtë punë. Nja ta të vëgjil një të. Të mos qëllosh, për një peshkatar të Zogajve, nuk është një ditë e humbur kotë. Por më shumë se kaq, do të thot të shkosh me duar bosh për para fëmive. Historikisht këtë vend me këtë puna morë, mirë ke zi borë, ne nga ka me dupjo që është ndurë, si e thonë të si trashëgim një, më dhenë, edhe se po bënë e u futen këtë spartë me të mërëndë. I kja jetes është, po
Duket fillim si spërt, po halli i grepe pa të zënë diçka të bëhet qefi, të zënë atë ditë, se të zënë mo, kemi jetë mëram. Peshkatarët e Zogajve konsiderohen nga të gjithë fshatrat e tjerë buz liçenit të Shkodrës si më të zotët, që e njohin mirë liçenin. Era e terit është e vetmja gjë që i trëm në këtë liçen, një erë e cila zgjat vetëm 15 minuta. Zakonisht ndodh në pranverë dhe vjeshtë, në ato minuta ka patur raste kur peshkatarët janë mbytur, pasi varkat përmbysen. Çdo familje në Zogaj ka një vark, kostoja e së cilës shkon deri në 2000 euro. Për ta varka, grepat dhe rrjetat janë jeta e tyre. Krapi është peshku që dominon liçenin e Shkodrës dhe rrjedhimisht identifikon dhe këtë liçen. Por ka dhe lloje të tjera si karasi, që e fullin gjalat dhe blini. Një peshk i rrallë ky i zhduku në liçenet e tjera të Ballkanit që në 1957-ën, por që në liçenin e Shkodrës për herë të fundit është kapur në 2005-ën. Të 20 fshatrat buzliçenit të Shkodrës kanë gjithsej mbi 400 peshkatar të licencuar, ku mbi 70 i përkasin fshatit Zogaj. Nëse liçeni pakson peshkun, për ta do të thotë vështirësi në të jetuar. Ndaj peshkatarët respektojnë rregullat e peshkimit, duke u kujdesur gjatë gjuetis që të mos kapin peshqit e vegjël dhe të mos peshkojnë nga 1 prill deri më 15 maj, që është dhe koha e shumimit. Por fenomeni i peshkimit me rrymë elektrike ekziston, thot Arjan Çinari, menaxher i organizatës së peshkimit. Gjuetit jemi kërën kapas, masa e në marë shumë dhe nga vitin vit karë në rëmje. Në një vit, fshati Zogaj dhe Shirok zë deri në 4.000 kuintal peshk që banorët e tregtojnë në mënyrë të pa kontroluar duke e shpërndar tek shitësit. Në fillim të muajit shtator, kjo do të bëhet e organizume nga organizata menaxhimit peshkimit. Mund këtu poshtë kemi edhe dhomën frigoriferike, e cila është pallë qendra para ankantit, dhe tani janë plotësuar të gjitha kushtet si ne të tregtojmë peshkun konsumatorit në mënyrë të organizuar dhe në mënyrë të kontroluar. Në këtë qendër, peshkatarët kanë dhe lokalin e tyre. Kjo është guzhina e lokalit ku mblidhen të gjithë peshkatarët pas pune. Në këtë guzhinë gatuhet një specialitet krejt i veçantë, që është peshku në tjegull, një specialitet i cili pëlqejet shumë edhe nga ata që vizitojnë Shirokën dhe fshatin Zogaj. Në Çmierre Pishta është një nga guzhinierët e vjetra të sezone, është një grua peshkatari. Dikur ajo peshkonte bashkë me bashkëshortin, ndërsa sot gatuan për të gjithë peshkatarët e zonës. Qa do të thotë t'jesh grua peshkatari? Grua peshkatari dhe me thonë prej fjallë që i mësum, edhe i kam gjujt peshkun gjithmonë. Kam gjujt gjithmonë. Aha, peshkun. Edhe kina katu vetë. Po, onë ka që i ponoj me fjallë të shtonë, te ponoj në për lokale, ka një 15-16 vjetë. Me të perënduar, varkat rinisin punën sërish. Në breg hasim 4 peshkatarë të tjerë, të vetmit që peshkojnë me tratë. Ata kanë mundur të blejnë së bashku tratën për 2000 euro dhe peshkun e mbledhur e ndajnë me styre. Gjuetin, ata e bënë në mbrëmje. Njëri prej tyre më i vjetri, Haxhi Kalmi, thotë se peshkun e mbajnë gjallë gjatë natës dhe të nesërmen e tregtojnë. A kja mi njerorit, kjo është i skapë, sa temperatura është të mojtë, për shdo vjetë e mojtë zetë. Edhe krapi ka pasë shumë sukses. Ka shumë, është u shumë. Nuk ka nësi të mojtë hi me zyte të në Shkodra, edhe kjo nuk mund shterët kur në kjo licenë. Kjo është, se është i shumë i shtumë. Në licenin e Shkodrës, peshkatarët e fshatrave për rreth, zënë në një vit mbi 12.000 kuintal peshk, i cili tregtohet pothuajse në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Në mbrëmje, peshkatarët mblidhen në sheshin e fshatit. Aty presin njëri tjetrin, ku tregojnë se si u ka ecur puna. Mes tyre është dhe peshkatari më i vjetër i Zogajt, i quajtur Rushdi Bajrami, 79 vjeç. Ne si Zogaj, gjithë
kohin e kena jetesin me peshkim. Nuk kena as një fartar në shtera, vesh dishenin. Gjatë ty një viteve që unë punin peshkim, kam majtë familjen pejt 5-10 veç, edhe sa tina prap 8 vet në shvij, kam edhe djallin këtu që mërnë me peshkim. Nuk kena as bakti, as tok, as i sen ndër një. Pas takimit të mbrëmjes, dita tjetër i pret sërish në liqen, me angtin se çdo të kenë qëlluar. Një angt që shoqëron jetët e tyre brez pas brezi, pasi peshku për ta është buka e përditshme.